Mirëmëngjes për mikpritjen që më ofruan sot. Ashtu siç kam bërë qartë gjithë këtë ditë prej datës 21 janar, hapin tim të dorëheqës e kam konsideruar si një hap për të ndihmuar në qetësimin, paqëtimin, ringritjen e Partisë Demokratike, po kurse si heqe dorë nga përgjegjësia ime ndaj demokratëve e në veçanti ndaj kontribuesve, njerëzve të sakrificës. Ndaj, sot më shumë se kur, kur Shqipëria po lëngon nga keqeverisja më grabiqare dhe nga sundimi më i pashpirt në bashkëpunim me krimin organizuar, si që di gjithë Shkodra dhe si që ka pa gjithë Shqipëria, është detyra demokratëve që ndërnë fort për vlerat me cilat kemi lindur. Nuk është kohë e lehtë, sepse brenda vetë familjes tonë po zhvillohet një dramë. Por, drama tila, si që kanë anë në tyre të vështirë, dhe pesmatuse, shpesh herë duke i zhytur njerëzit edhe në pesimizëm për të nesërmen, janë dhe një mundësi e madhe për të ndarë me të shkuarën. Një mundësi e madhe për të pastruar vetveten dhe familjen tonë politike. Nga shumë aspekte jo pozitive që na ka shoqëruar dhe cilat i kemi parë dhe kemi bërë sikur që i kemi parë, apo s'kemi dashë të shohim. Ndaj unë e vlerësoj shumë bashkëbisedimin që kam zhvilluar sot me demokratët shkodran, ka qenë një format i lirshëm, spontan, i cili vazhdon prej javësh, e do të vazhdoj anë mban Shqipërisë, cili do t'i rikthehem edhe në formate më të vogla, edhe në formate edhe më të mëdha, në mënyrë që asnjë demokrat mos ndihet i braktisur, asnjë demokrat i kontributeve mos ndihet i braktisur, e i lëm pasdore, dhe në mënyrë që ajo për cilën jam i vendosur dhe i përkushtuar, bashkimi demokratëve rreth vlerave, mos mbetet thjesht një fjalë e thënë, por të kthehet sa më shpejt një realitet, sepse shqiptarët kanë nevojë për Partinë Demokratike si alternativa e shpresës dhe Partia Demokratike ka nevojë të kthehet në alternativën e njerëzve që duan shpresë. Si do të bëhet kjo, se Zoti Berisha ka deklaruar do të kandidojë ju vetë, do të kandidoni sërish për qen kryetar? Dhe si do të bëhet kjo? Se ndodh ky bashkim me këtë lloj gjuhe që nuk lë shtek të paktën për ju dy si aktor kryesor në këtë moment të. Zoti Berisha ka marr kontrollin e Selis. Ktu është momenti për të thënë diçka, haptazi dhe i çliruar nga le të themi nga ato kufint protokolar e të përgjegjësis, le të themi, formalet kryetarit Partisë Demokratike. Prej kohësh, debati zhvendoset aty ku i leverdis personalisht një grusht i njerëzish. Dhe jo aty ku duhet të jetë në emër të interesit publik. Sot shqiptarët janë dëshpëruar, sepse ja faktikisht jetojnë një sistem sklavërie moderne, ku një grusht njerëzish mbajnë peng politikën, dhe përmes politikës, ekonominë dhe dinjitetin e qytetarëve dhe të ardhmen e vendit. Ky është shqetësimi kryesor. Mposhtja e këtij sistemi kërkon radhë parë të kuptojmë sa kemi qenë dhe sa jemi ne si Parti Demokratike në lartësinë e detyrës, sa kemi qenë dhe jemi pjesë e problemit dhe si do të ofrojmë rrugët e zgjidhjes. Dhe gjithë ky bashkëbisedimi imi është në funksion të kësaj. Bashkimi bëhet rreth vlerave. Nuk mund të flasësh gjithë ditën për bashkimin, ndërkohë që ngren në piedestal antivlerat, përjashton njerëzit e kontributeve, përjashton njerëzit e sakrificave, përjashton njerëzit e vlerave. Nuk mund të ketë Partia Demokratike kartën morale të shpëtimit të Shqipërisë dhe të shqiptarëve nga një regjim i pakicës, në qoftë se braktis leitmotivin me cilin ka lindur, që është vlerat perëndimore, vlerat dhe orientimi euroatlantik. E nuk ka vend ku mund ta them te me zë më të lartë se sa nga Shkodra. Ndaj duhet të refuzoj çdo gjuhë, çdo gënjeshtër që hidhet për ta hequr vëmendjen nga disa të vërteta të thjeshta. Partia Demokratike nuk bën dot përpara me non gratat. Partia Demokratike nuk bën dot përpara pa u shkëputur plotësisht nga kultura e fshehjes vërtetës, pas gjuhës së propagandës, pas linçimit, pas fyrjeve ndaj çdo kujt që nuk mendon si njëshi, dyshi apo treshi. Partia Demokratike nuk bën dot përpara. Pa e parë të vërtetën në sy siç është. Ju mund
në gjashmar, zotit. Reduktimi një diskutimit, këtu i shërben të keqës. Me 6 mars, beteja e vërtet, është beteja mes vlerave dhe antivlerave. Antivlerat mund të kenë triumfuar, bashkëpunimi non gratave mund të ketë triumfuar, varfria e thelluar mund të ketë bërë blerën e votave më të lehtë, smundja mund të jetë përhapur për fat keq, edhe për te, partisë socialiste, apo faktorve tjerë, Shkodra e din fare mirë, por një gjë, më falni një moment, por një gjë është e qartë, dhe këtë e di çdo Shkodran, edhe ata kokurur që janë detyruar për bukën e fëmijëve, ta shesin votën. Kështu nuk ecet më. Si do të ecim përpara? Do të ecim përpara në radhë parë me vetdije se vetëm vlerat e çojnë shoqërinë përpara dhe se Partia Demokratike duhet i rikthehet vlerave. Si i rikthehet vlerave? Duke folur, jo, duke vepruar. Dhe në emër të këtyre vlerave, unë kam hedhur hapat e mi. Në përputhje plot me angazhimet statutore dhe angazhimet shpirtërore demokratëve të Partisë Demokratike. Pra, vlerat euroatlantike. Jo, nuk bëhet fjalë fare këtu, nuk flasun këtu as për rikandidim, as për kandidim, unë po flas për shqiptarët, unë po flas për shkodranët. Dhe nuk kam ndërmend t'ia jap luksin, nuk kam ndërmend t'ia jap luksin askujt, as më pak dikujt që lufton për veten e tij, që unë t'i përgjigjem prap për veten time. Nuk jam këtu për veten time. Unë ndjeti transport me deputetët e Shkodrës që rreshtuan. Nuk jam këtu për veten time. Jam këtu për vlerat dhe kontributet e Partisë Demokratike, për vlerat dhe kontributet e demokratëve shkodranë dhe demokratëve të gjithë Shqipërisë. Se ti ishte për veten time, kam vite që kam për fat keq detyra, më ka detyruar të braktis jetën familjare, e të braktis fëmijët e mi, edhe prindrit e mi, dhe do kisha shumë mënyra të ndryshme për ta shpenzuar kohën time personale. Por jam këtu, më falni, jam këtu për t'i qëndruar asaj fjale që kam dhënë me një presidenti i ardhshëm, emri juaj po përflitet. Etika minimale Shkodrës besoj nuk ju ka braktis. Më lejoni ta mbaroj fjalën. Jam këtu për t'i qëndruar asaj fjale që i kam dhënë çdo shqiptari dhe çdo demokrati. Hodha një hap pas për t'i hap rrugën ngritjes së Partisë Demokratike, por nuk kam heqë dorë nga përgjegjësia ime, të cilën do ta mbaj deri në frymën e fundit para çdo demokrati, para demokratëve, Partisë Demokratike dhe para mbarë qytetarëve, sepse është barra që ka marrë për sipër, është barra besoj e gjithë brezit tim, por dhe çdo kontribusi nga themelusit, ke antari më i ri i Partisë Demokratike, dhe është barra çdo qytetari që e do Shqipërinë, e do Shkodrën, mos ta lëm Shqipërinë në dorën e një pakice që e ka kthyer shoqërinë tonë në një shoqëri skllavërie moderne. Do jeni presidenti i ardhshëm, po përflitet shumë emri juaj. Nuk ka absolutisht asnjë gënjeshtër që qarkullohet për të heqë vëmendjen nga disa të vërtetat dhimshme. Të vërtetat e dhimshme janë këto. Partia Demokratike sot është një krizë, sepse një person i shpallur non grata për korrupsion dhe për minim demokracisë, i ka shpallur luftë çdo kujt që mendon ndryshe në Partinë Demokratike. Refuzoni ofertën dhe sa herë, po ofertën po e bën ti? Jo. Atëherë edhe një herë po të them. Truket, mos bini pre e trukeve. Ditë për ditë non gratat shpallin nga një gënjeshtër për të heqë vëmendjen nga e vërteta. Dhe e vërteta është kjo, demokracia është në krizë, ekonomia është në krizë, shoqëria është në krizë, për shkak gënjeshtrave të përditshme, gënjeshtrave të regjimit që bëhen për të grabitur, dhe gënjeshtrave të atyre që janë krah regjimit, të atyre që flasin për përballje me regjimin dhe ku vjen puna për të votuar kundër regjimit, siç ishte rasti i incineratorëve, i bashkojnë votat me regjimin, dhe pastaj ndërmarrin sulme e shpikin gënjeshtra pas gënjeshtras për të ikur të vërtetave. Unë e di që sot nuk është ditë e lehtë as për mediat, as për gazetarët. Dhe duhet ju vlerësoj nga thellësia shpirtit për kurajon. Shpeshherë pyes ku e gjeni kurajon, por sot nuk është dita për t'ju pyetur, për t'ju falendëruar për kurajon dhe për t'ju thënë që do të jem edhe në krahun tuaj, me sa të mundem, me gjithçka. Unë, demokratët e ndershëm do të jem krah të medias lirë, për sa kohë ta kuptoni që ditë për ditë ju vendoset nga një kurth. Dhe kurthi është ky: t'i hikni halleve të njerëzve, t'i hikni rrugës që duhet ndërtojmë së bashku me ju, rrugës shpresës dhe ringritjes së Partisë Demokratike si alternativë për njerëzit. Dhe nuk mund të jetë alternativë për njerëzit, ndërkohë që dominohet nga një propagandë që ndryshe flet e ndryshe vepron. Flet për bashkim, vepron për përçarje.
flet për përballje me regjimin, bashkon votat me regjimin. Këtë unë nuk e pranoj, unë e di që shumica demokratëve nuk e pranojnë, më kanë krah e do të më kenë krah deri në fund. Diheni tradhtuar nga deputetët e Shkodrës që urrështuan këtë situatë, dhe pse jo, ju ja keni bërë thirrjen për të tërhequr ai, por të paktën të bëni hapa më tej. Partia Demokratike e ka një kryetar në detyrë, Partia Demokratike ka një grup parlamentar. Partia Demokratike pa pikë diskutimi që është vendim i legjitim në thelb, është tregus i korrupsionit në drejtësi që është një nga problemet që shqiptarët e vuajnë kurriz që nga pronat e nga çdo gjë tjetër, dhe pa diskutim që një drejtësi që do të veprojë në përputhje me ligjin, do të nxjerrë zbuluar paligjshmërinë e këtij vendimi që tregon problemet e thella që ka drejtësia shqiptare. E para punës, e para punës, unë nuk kam refuzuar dhe nuk refuzoj asgjë që i shërben demokracisë dhe demokratëve, por unë refuzoj propagandën, demagogjin, veglat e regjimit vjetër, që të riqarkullohen në 30 vjet pas shembjes së regjimit, për hir të fatit një personi apo një personi tjetër. E kam provuar me aktin tim, se për mua nuk është e rëndësishme dhe betejë nuk është për karrikën time. Do krijoni një parti 30 ditë bashkë? Po, edhe një herë, mos u merrni me mashtrimet e përditshme. Ju lus, mos harxhoni kohën tuaj, mos hutoni njerëzit me mashtrimet e përditshme. Partia Demokratike është sot në një krizë të thellë, pikrisht për shkak të propagandës dhe gënjeshtrave të përditshme të personave që sigur asgjë tjetër për shkak të përgjegjësisë me cilën janë besuar ndër dekada nga demokratët, e kishin për detyrë të bënin vetëm një gjë që ndihmon të demokratët, të hiqeshin me një anë dhe të hapnin rrugë Partisë Demokratike të përballej me regjimin, të arrozonte regjimin dhe të jepte Shqipërisë të armën që meriton. Cilat do të jetë ardhmja juaj? E ardhmja ime është e ardhmja ime është e ardhmja president jo, parti jo. E ardhmja ime është e ardhmja e përditshme e çdo shqiptari. Qëndroj fort, do t'i bëj thirrje çdo shqiptari që ndrem fort për të vërtetat, që ndrem fort për kontributet, në veçanti i adresoj këtë demokratëve të angazhuar në betejë, që ndrem fort për vlerat, për parimet, është kohë e vështirë, është kohë me kosto të lartë, edhe në shoqëri normale të qëndrosh për parimet dhe për vlerat. Mos ti përgjigjesh gënjeshtrave me gënjeshtra, mos ti përgjigjesh fyerjeve me fyerje, mos ti përgjigjesh përbaltjes me përbaltje, është e vështirë. E jo më në një shoqëri që ka vetëm 30 vjet pluralizëm, është akoma më e vështirë. Është e vështirë për qytetarët, është e vështirë në politikë, është e vështirë për median. Po ky është modeli i ri. Kjo është kultura e re për cilën un kam luftuar prej ditës time të parë në politikë. Sigurisht kam bërë shumë gabime. Kam bërë shumë gabime dhe kjo është njerëzore. Por faj nuk kam bërë. Kam mbrojtur prej ditës së parë interesat e demokratëve dhe të Partisë Demokratike, interesat kombëtare do t'i mbroj me vendosmëri ditë pas dite, sepse e di që duke e bërë këtë, shumica e heshtur e demokratëve dhe shumica e heshtur e shqiptarëve që kërkojnë ndryshimin do ta përqafojnë këtë kulturë të re politike. Përgjigjes kulturës vjetër politike me të njëjtën monedh, mendoj që është rruga që nuk e don as Shkodra, si djep i civilizimit dhe i kulturës shqiptare, dhe nuk e do asnjë shqiptar. Ndaj refuzoj të përgjigjem shpifjeve, gënjeshtrave dhe mashtrimeve me të njëjtën monedh. Kam edhe një pyetje të fundit. Si jeni ndjerë kur keni parë të hiqen tonelata hekuri dhe dyert blinduara para pak ditësh nga selia Partisë Demokratike? Çfarë i ka thënë mendja një kryetarit një partie demokratike, një njeriu që flet për politikë perëndimore, ta çojë në drejtë një forcë politike sa të blindohet? Pse e bëri këtë lulëzim Basha? Dhe a keni një mea culpa sot përballë demokratëve, përballë ndërkombëtarëve, përballë të gjithë atyre që i besuan politikës së Bashës dhe pafundoi tek një parti e blinduar? Edhe ky është një term propagandistik. Dhe për fat keq propaganda është gënjeshtra shumë e fortë. Gënjeshtra ka shtyr shoqëritë emancipuara drejt krimeve çnjerëzore, e jo më shoqëritë shtypura si shoqëria jon, të cilat për 50 vjet të komunizmit kanë jetuar nën gënjeshtër dhe për fat keq edhe 30 vjet nën komunizëm janë shumë të ekspozuar ndaj gënjeshtrës. Tani më lejo të përgjigjem me një pyetje retorike. Pasi un kam dhënë dorëheqjen për t'i hapur rrugë bashkimit. Sa hapa keni parë ju nga pala që e krijoi frymën e përçarjes, i fryu gjuhës urrëties dhe nxiti sulmin fizik ndaj Partisë Demokratike, të hedhi një hap të vetëm përveç fjalëve? E para pyetje. Pyetja e dytë. Ato ishin masa mbrojtëse. A keni pyetur ndaj konfliktit dhe dhunës së nxitur nga gjuha
e një njeriu për interesat e ti brenda familjes. Një sekund, mos kalo nga degandek, ti shkojmë deri në fund kësaj, me shumë respekt. Tani një pytje për ju. Unë mendoja, po nga njerë dhe unë i kam bërë gabim gjërat. Mendoja disa gjëra ishën të vetë kuptushme. A nuk e kuptoni që kur dikush thot dhe vjen me mjetet që erdhen, mjetet të dhunshme, kishim dy rrugë, rruga e braktisjes, rruga e largimit, ose rruga tjetër, e marjes e gjdo mase që mos të cënoheshte asnjë demokrat. Që ishte edhe gazi. Një sekund, jo, është gënjeshtër. Edhe është e çmontuar. Kështu që mos u kthenin detaje të tilla sepse realisht nuk i bën një shërbim të vërtetës. E vërteta është kjo, që Partia Demokratike, po, duhet ta kishte shpjeguar më mirë. Mori masa që mos dëmtoheshte asnjë demokrat. Dhe për fat mirë, pas 8 janarit asnjë demokrat nuk përfundoi në spital. Me këtë merruni ju, dhe jo me propagandën, që sot ju hidhet me shumicë për të ikur disa pyetjeve të thjeshta. Lulzim Basha mori përgjegjësinë e tij. Kur do e marri përgjegjësinë e tij Sali Berisha për ta çliruar Partinë Demokratike nga ky ngërç? Kur do e marri përgjegjësinë Sali Berisha për ta hequr këtë luftë brendshme dhe për ta lejuar Partinë Demokratike të lëvizë përpara e bashkuar në detyrën që ka para shqiptarëve përballë regjimit të Edi Ramës? Kur do marri përgjegjësinë Sali Berisha dhe të ndaloj së thëni një gjë e zbëri një gjë tjetër? Të flas për bashkimin e të fryrë përçarjes, të flas për kontributet dhe të largoj njerëzit e kontributeve dhe të vi një të sjell njerëz, të caktoj njerëz që thotë që janë zgjedhur, që dihet që as me 25 prill nuk kanë dalë të votojnë apo kanë punuar kundër Partisë Demokratike. Këto janë pyetje të cilave duhet të përgjigjet Sali Berisha pa diskutim, pa diskutim që si, pushtim të Selis. Po s'ka diskutim, është pushtim i Selis, por nuk është pushtim i zemrave dhe mendjeve të demokratëve. Këto janë kohë të vështira për demokratët, por unë jam sot këtu në zemër të Shkodrës, që është zemra e demokracisë dhe zemra e demokratëve, dhe zemra e demokratëve, për t'i thënë çdo demokratë, të gjithëve, pa përjashtim, edhe të atyre që kanë pas apo akoma kanë rezervat e tyre ndaj Lulzim Bashës. Nuk heq dorë nga përgjegjësia ime, duke pranuar gjithçka, edhe gabimet e mia, por duke mos pranuar të heq dorë nga ashti ynë, që është euroatlantizmi, është një parti politike properendimore, është një parti që ka nevojnë e ngutshme të kthehet në një alternativë për njerëzit dhe jo një streh, as për Lulzim Bashën, as për Sali Berishën dhe për askën tjetër, sepse Shqipëria ka nevojë për këtë alternativë dhe askush tjetër nuk mund ta bëjë përveç ne, përveç demokratëve. Ndaj jam shumë i inkurajuar nga takimi që sapo kam zhvilluar. Njerëzit kanë folur me zemrën dorë, siç i themi ne. Kanë bërë pyetjet, kanë marrë përgjigjet, kanë diskutuar me frymë kritike edhe ndaj meje. I kishit ftuar deputetët, nuk i pam të ishin sot. Unë jam vetë i ftuar sot në këtë organizim, që siç e shikoni nuk është protokollar, është një takim me deputetët e Shkodrës. Janë takuar ditët e angazhimeve në parlament, e vazhdoj të takohem, dhe gjithë se cili prej nesh i ka të qarta përgjegjësit. E rëndësishme është gjithë se cili prej nesh po kështu t'i krye këto përgjegjësi me nder, me dinjitet dhe duke te kaluar veten. Të shkoni në mbledhjet e tjera të grupit parlamentar, nuk ishit atë ditë që ishte zoti Berisha. Sepse unë besoj që grupi parlamentar duhet ketë lirin të deliberoj, diskutoj dhe të vendos i lirë nga çdo trysni. E në veçanti, i lirë nga trysnia ati që vazhdon të ashoh Partinë Demokratike si pronë private. Frikë një përbalje me të që nuk shkojnë? Besoj se fjales frikë i kam dhënë përgjigje në çdo ditë jetës time politike dhe asgjë s'ka përndryshuar deri në fund. I lëvuar përfundimisht si kryetar i VD? Tani, mendoj që i pas keni shteru pyetjet konkrete, sepse kjo dihet që është një fakt prej 21 marsit. Ju falenderoj dhe ju uroj shumë guxim e kurajo në mbrojtje të vërtetës e në pasqyrim të vërtetës.